Autori në qestit pretendon se marrëdhënia seksuale me të bijen është trilluar nga kjo e fundit, por Bashkim Leka dhe bashkëfshatarët e tij do të qëndrojnë në burg. Gjykata e Vlorës vendosi këtë mas për të akuzuarit për marrëdhënie seksuale me të mitur. Ishte 13 vjeçari ajo që denoncoi në policinë e Lushnjës së pari babain e saj Bashkim Lekën dhe më pas dy persona të tjerë po nga ky fshat. Por pas përdhunimit nga jati, ajo u bë viktimë dhe dy personave të tjerë, Ardis dhe Bertol Leka. Një i katërt i arrestuar minoren, i cili u lan me detyrim paraqitje sipas vajzës, është personi që e mbante afër dhe e këshillonte. Jeni të pafajshëm? Ndërkohë që në Vlorë zhvilloi seanca për masën e arrestit, shtëpia ku banonte 13 vjeçaria viktima abuzimit nga jati është mbyllur me kyç. Ajo dhe gjyshi janë larguar nga fshati Lekaj. Nuk ka ngelur askush në shtëpinë e vajzës 13 vjeçare e cila ka futur pas prangave 4 persona nga fshati Lekaj. Shtëpia është lënë ruajtje nga një bashkëfshatar i familjes Lekaj, ndërsa për sa i përket banorëve të tjerë të zonës, askush nuk guxon të flasë për ngjarjen. Vetëm kafshët e shtëpisë e të zonës kanë mbetur në këtë vend pas zbulimit të historisë së rëndë. Banorët e tjerë janë të tronditur nga çfarë është publikuar, por janë të paqartë mbi atë që ka ndodhur në të vërtetë kaq pranë tyre. Se ti ndoshta edhe mund të jetë e vërtetë. Ne shurritur si shurritë shkata me gjyshin. Nuk e di gjë fare për këtë problem, me të thënë të drejtën. Tani ngjarja e rënd ndodhet në dyert e drejtësisë.